met public që diplomacia e lejon, ne nuk e dim se çfarë dakordimi ka, edhe ka mundësi që është një marrëveshje tjetër mbrapa që i njëjti nuk do të tërhiqet. Ka mundësi që tjetë kjo, nëse nuk e ka, menon që duhet të tërhiqet. Nëse nuk e ka, menon që duhet të tërhiqet. Është shumë rëndësi që do i përgjigjem zonjushës Fatime. Shikoni, Shoku Albin, gjatë këtyre ditëve, ka lëshu një armat në për Facebook, në për kafeteri, ku thojnë. A shumë interesant kjo që e tha, e thash sot në analizën time në Euronews dhe në Top Channel, që shi që ka thojnë këta militantët e vetëvendosjes. Amerika edhe Bashkimi Evropian po na thojnë neve. Na po duhet me thonë publikisht. Po ju, mos gaboni me shtyja fotin. Ka diplomat që thot diçka po, t'il. Në qëtë se del ashtu, e do shërfatimin, qëtë se del ti që shpothu, halal, do me thonë, po ran Escobari, po ran Christopher Hille, po ran ambasadori unë këtu në Arbri. E këta tjertë me ran, do me thonë, po ran Quinto. E para, e dyta, dëgjom me vëmendje pat keq, por dëgjom a një këshil. Folle shumë për sovranitet. Da, kërët me ty. Po ta baj një pytje. Kër ne s'kemi prapanicë me tregu sovranitetin kur sot ka dolë ty auditori i përgjithshëm i shtetit Kosovës, që thot 96.000 euro ju kanë pagu vetëm kuvendin e Republikës të Kosovës serbëve që s'kanë ardhë kur në punë. Kur në punë. Do më sovraniteti treguat kur ti thu serbit, a nuk po vjen puna? Jo, nuk ime mor rogën, a? Na s'po muj me tregu sovranitet në gjonat më të vockla. Gjonat më të vockla e përrok shumë na për tabele. Edhe i herë po tham, 1000% pajtoj me ty e me gjdo kanë që qeveria jonë ka të drejt absolute. Pse këta që 22 vjetë dhe nuk ashtë foj veç i kësoj qeverie? Fojnë kryesore kanë qeverit e kalume. E kanë kësi në normalitet. Milahem, duhet me u koordinu me atatë të cilat pa kanë më mësu me o dhejtë e qajo e drejtë. Fatime, veste përfunde, fort tut na one, që me bon zoti vaki mjë mush menja grustem, që po prishum me Amerikant, edhe me Bashkimin Evropian, që shanë autostrada Ibrahim Rugova. Vesh kur të shë për 40 minuta në kukës kome i këtë i këti veni. Unë e di që qita arini, që këtë popull e din, e përfundova, ashtë jetike rrujtja e pavarësis tonë, e liris shtetnore, e siguris shtetnore, edhe tha dhe blerimi shumë, më varet ekskluzivisht prej NATO-s, pej këforit, pej faktorin dhe. Pra ndaj unë po e baj një lutje kryministrit tonë. Po të drejt, por nuk banë më fërku me faktorin dërë. Respekto Amerikanë, urdro, Fatime. Nuk e mendoj që tirmi duhur është... E drejta dënu baraz peshu, me aliat. Nuk e mendoj që tirmi duhur është për rënë. Mendoj që në momentin që aliat ju të ka dhënë të drejt... Për Hillena? Jo, për Escobar dhe të tjere që i ka dhënë... Po dhe nuk pa Shalbini për rënë. Po, tha, nëse... Ja, ndolë kjolla ju të fort për rënë këta. Por ata Facebookat e trafat. Për Facebookat e për këta e që underlidhë me këtë termin e rënë që s'kisha falë që ame përdojnë televizion... Jo, në momentin që ata të kanë dhënë të drejt, që është legjitime, që me fërku, me ndoj që mandej është në përgjithsin të ndë për me marrë një vendim të tjilë. Jo, është në përgjithsin e njerëzve me marrë një vendim të tjilë. Jo, Fatime, nuk pëlqonim personalit, se ta përnishtimat që pëlqona me ty, unë qiken e kam 33 vjetë, që qiken stampi drejtona, o ju kishë lujt nona mësme ko Amerika dhe Evropa në Rambuje, prit,
të përfundoj. Me na paslo ata në dorë tonë, na mote këshumë bon. Zeka tani, a doli a i damari? Doli damari. Po le damari zonë tani, pa. Po kalzon prolla, damen dhe kontort. Mësum kalzomu këto prolla kërkur. Mësum me ko Amerika dhe Bruxelli, bashkë në në naluin. Edhe Vucici, edhe Hamomi Hyres, për 24 orë vjetë që të mullorin a fut për mas. Le mësum kalzoni mund së të proma. Zeka, e duke vazhdu. Jam duke vazhdu. Nuk luat me Amerikan, nuk luat me Bruxelli. Po sësht duke thonë dikush që vëtë luat tani. Sësht e vërtet. E ko drejt Albini. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nuk sa, nuk sa. Nuk sa. Vetëm ta. Nuk sa. Po, vetëm ta. Komandantin të kvorit, me përfaqësim... Kërkojnë për gjuhën e Zekës, edhe Zeka e ka për detyrim të kërkoj falje. Po, mërë të kërkoj ty falje, pëse çfarë gjuhë kërdora. Shikuese, mërë shikuese. Jo, s'kemi shkuën për të i 12. Po, i kërkoj falje, po, kur farë fjole s'fulla të fleshë. Fole fjallë që s'jam fare s'pare për televizion. Kërkoj falje, po... Takimi sotëm i komandantin të që ata nuk do tolerojnë ndonjë eskalim të situatës, ja bëjnë të qartë që bllokimi edhe pengimi i lëvizjes me shok. Këtë trendin që janë mësuar në çdo pak naci ose se vuajtë shpreh se si ndihen ata të bllokojnë rrugët, nuk do tolerohet më. Gjithashtu është e rëndësishme është jashtëzakonisht e rëndësishme që njerëzit fillojnë edhe të mos e shohin kështu, sepse ajo tuta që përmendet nuk mundet me ja hek askush, as gruas tënde, as dikujt tjetër, ose je këtu ose nuk je. Do thotë nuk kemi ku më shku për të kësaj. Me leje një fjalë. Jo, çaude ka kërkuar fjalën. Më herët, urdhëro. Duhet vetëm një retrospektiv të vogël ta bëj dhe dve na